dashur e shikues. Në pjesë e parë të programit sotëm do të flasim për sëmundjet kryesore të lëkurës gjatësinë së verës. Nësa në pjesën e dytë do të flasim për rëndësinë që ka parandalimi, jo vetëm në aspektin shëndetësor, por edhe në atë ekonomik, sepse ne gjithmonë flasim për rëndësinë pra që ka t'i kapim në kohë ose t'i parandalojmë sëmundjet, për shëndetin që ju t'jetoni sa më gjatë, por dikush për jush ndoshta sensibilizohet më shumë kur i flasim për pjesën ekonomike, se si të sëmuresh rëndon xhepin tuaj dhe ekonominë në tërësi të familjes. Kam kënaqësinë dhe nderin të kem ftuar në pjesën e parë doktoresh Entela Shkodranin. Doktoresh, faleminderit që panuat ftesën. Faleminderit edhe juve. Kur flasim për stinën e verës dhe lëkurën, ka pra dëme të shumta që i sjell sidomos rrezatimi, temperaturat e larta lëkurës dhe kush janë sëmundjet kryesore nëse i listojmë në bazë të rëndësisë së tyre? Në fakt, një pjesa më e madhe e njerëzve kujtojnë që ka sëmundje lëkure pikërisht kur vjen stina e verës, sepse është stina që një pjesë e madhe e sëmundjeve të lëkurës bëhet shumë të dukshme për shkak të zhvesjes së përgjithshme, frekuentimit të plazheve, frekuentimit të pishinave, kontaktit të ngushtë të personave njëri me tjetrin, pasi dihet që patologjitë kryesore të stinës verës janë patologjitë lëkurës që shfaqet nga kontakti dhe nga frekuentimi dhe mbipopullimi i zonave të caktuara. Dhe le të themi që në këto kohë ne kemi një fluks madh pacientësh dermatologjik ose pacientësh ose njerëzish normal, të cilët kanë probleme akute të lëkurës së tyre në këstin, kryesisht moshës së vogël, kryesisht kemi shumë fëmijë të smur në këto kohë. Por është edhe kontingenti tjetër që ne nuk e harrojmë, që është kontingenti që ka sëmundje kronike të lëkurës dhe pikërisht që në këto moment acarohet më shumë dhe alergjizohet ose ekzematizohet, siç themi ne në gjuhën tonë dermatologjike, për shkak të ekspozimit në diell dhe ekspozimit një kohë më të zgjatur në kushtet e jashtme temperaturës. Doresh pa nisur të flasim për sëmundje të caktuara, ne e ftoj teleshikuesit të ndjekin një insert mjaft interesant dhe do të rikthehemi vetëm pas pak të flasim me doktoresh Entela. Dielli është thelbësor për ne. Ndriçon planetin, ushqen bimët, na ndihmon për vitaminën D, na zbukuron kur nxihemi, e shumë të mira të tjera. Por nuk është i përkryer. Shkakton ndjekje, plakje, rrjepje lëkure dhe madje ndikon edhe në shumë lloje të kancerit lëkurës. Dielli lëshon shumë energji në gjatësi valësh të ndryshme. Drita që mbrin në tokë përbëhet 53% nga rrezet infrakuqe, 43% drite dukshme dhe 4% rreze ultraviolet. Këto të fundit kanë aftësinë të depërtojnë nën lëkurë duke shkaktuar edhe dëmtime të ADN-s. Në bazë të gjatësisë së valve, vetë rrezet ultraviolet mund të ndahen në tre grupe. Atmosfera e tokës përthith thuajse të gjitha ato C apo UVC, të cilat nuk shkaktojnë dëme tek njerëzit. Rrezet UVB bllokohen nga atmosfera e tokës, por disa edhe depërtojnë. Rrezet UVB mund të bllokohen edhe nga syzet dhe kremnat, ndërsa rrezet UVA nuk bllokohen as pak, duke shkaktuar dëme në çdo kohë të ditës. Vetë lëkura është një organ i mrekullueshëm që bën maksimumin për të mbrojtur me anë të një proteine të quajtur melanin. Ajo gjendet në lëkurë dhe përthith si rrezet ultraviolet B, si ato A. Melanina në sasi të madhe e erëson lëkurën. Se sa melamin ke në trup zakonisht apo se sa mund të prodhosh, varet nga gjenetika. Kur rrezet UVB bien mbi lëkurë, zakonisht depërtojnë vetëm në pjesën e jashtme, por gjithsesi mund të shkaktojnë dëmtim të drejtpërdrejtë të ADN-s. Për pasoj, trupi rreket të vetë mbrohet duke prodhuar më shumë melanin. Por për ta bërë këtë, i duhen disa ditë. Rrezatimi ultraviolet A kalon në atmosferë dhe depërton edhe më thellë në lëkurën tuaj. Nga krau tjetër, lëkura juaj përgjigjet duke lëshuar melaninën e ruajtur. Por janë rrezet UVB ato që shkaktojnë faktikisht nxirje. Vetë rrezatimi UVA nuk shkakton dëmtim të drejtpërdrejtë ADN-s, por shkakton formimin e reaksioneve të oksigjenit, i cili sjell më pas dëmtim të ADN-s. Çdo dëmtim i tillë mund të çojë në kancer. Gjithsesi, trupi ka shumë sisteme mirëmbajtës të cilët mundohen të rregullojnë sa mundet. Ndaj, për të mos mbërritur të djegjet me pasoja më të rënda, paraprijeni duke e shmangur diellin. Mbani kapele dhe përdorni kremrat. Dhe për ta thjeshtuar, e kemi përkthyer faktorin e mbrojtjes në minuta. Konkretisht, nëse zakonisht pa krem do të digjeshit vetëm për 3 minuta në diell, me faktor mbrojtës 15, do të mund të rrinit deri në 45 minuta pa u djegur. Faktori 50 do t'ju falte 150 minuta.
Pra, ata njerëz të cilëve u duket ide e zgjuar përdorimi i kremrave me faktor më të vogël se 30 për tu nxirr, bëjnë mirë të zbatojnë udhëzimet dhe ta ripërdorin të paktën çdo 2 orë apo më shpesh nëse djersisin apo notojnë. Parimisht nuk diskutohet që është mirë të shmangim paraprakisht efektet negative të ekspozimit të tepruar në diell, sepse janë të parikuperueshme. Keni parasysh që dëmet nga rrezatimi nuk ndodhin vetëm teksa jeni nën rrezatim, por reaksioni vazhdon edhe disa orë më pas. Ndaj, në rast se ndjeni se jeni djegur, përdorimi i disa lloj lëndëve, si për shembull kremrat pas diellit, jo më shumë se 3 orë pas ekspozimit, evonojnë apo më mirë të themi e ndalojnë rrezikun e krijimit në të ardhmen të ndonjë kanceri lëkure. Rëndësi ka që këto kremra për pas diellit që përdorni të kenë antioksidant në përbërje dhe mundësisht në sasi të mëdha. Ndërsa përdorimi i kremrave me aloe vera ju bën ndoshta të ndiheni më mirë duke u freskuar, por nuk rigjeneron apo kundërvepron nëse djegja është kryer. Kthehemi në studio pas këtij inserti mjaft interesant që Gjerasin falenderoj Klajdi Gorisën i cili gjithmonë realizon inserte të tilla pra shumë të bukura me animacione etj. Dhe doktoresha po më thonte që sa bukur e keni realizuar. Ishte shumë interesant, vërtet shumë i goditur edhe i kuptueshëm për të gjithë edhe shumë i këndshëm edhe të ndjekur. Por ishte përqendruar kryesisht ke dëmet e diellit në lëkurë që është një problem adhori stinës verës. Por problemi së mundshmëria stinës verës nuk është kjo. Domethënë së mundshmëria stinës verës janë kryesisht ato patologji dermatologjike që unë base mund t'i them me terma mjekësor, por do mundoj me t'i thjeshtoj pak për të kuptuar, në cilët vërtet tani ka një boom të pacientëve nëpër klinika dermatologjike, nëpër ambulator dermatologjik, të cilët kërkojnë ndihmë donjëherë tani ka dalë edhe foto ja me celular, WhatsApp, e kështu me radhë, që celularët tonë janë super të mbushur nga janë plazh, më ka ndodhur kjo, si t'ja bëj, çfarë të marr, këtu nuk më japin asnjë lloj medikamenti kur janë jashtë, dhe ne mundohemi me ato këshillat tona, por është e pamundur dhe nuk është etike mbi të gjitha që ti t'i japësh një mjekim me internet, mund t'i japësh një ndihmë të shpejtë për momentin, por asgjë tjetër. Është ajo sëmundja e famshme që quhet impetigo ose një infeksion streptostafilokoksik i fëmijëve të vegjël, është një sëmundje nga më banalet e stinës verës, është një sëmundje përgjithësi e çerdheve e kopshëve, por dhe kalamajve tani janë në kontakt njëri me tjetrin nëpër pishina, nëpër plazhe. Fillon me sasi flluska të vogla, kryesisht lokalizuara rreth e përqark buzës, ndonjëherë në duar dhe në trup, që pastaj mbushen si me qelë, fillojnë edhe çahen, dalin edhe një çik gjak, edhe bën shumë problematike sepse kruhen dhe janë shumë kontagjioze. Pra, një fëmijë që ka një impetigo në momentin që është në një komunitet, këtë infeksion mund ta transmetojë shumë mirë në të gjithë personat e tjerë që ka aty në kontakt, aq më tepër në një pishinë të përbashkët apo në një bregdet ku luajnë gjithë fëmijët. Kjo është një sëmundje që ndonjëherë me kontakt, me kontakt, në kontakt të fëmijëve njëri me tjetrin, sepse kuptohet ajo është pus, është qelb ato fshikat nga ato qelbi përkatës që në kontakt kjo transmetohet. Është një infeksion streptokoksik ose stafilokoksik dhe ndonjëherë i përzier të dyja bashkë. Është një çik i bezdisur për fëmijët sepse kruhet shumë dhe përhapet, por është një patologji serioze nëse përhapet në organizëm, shoqërohet ndonjëherë dhe me glomerulën e frit, ka temperaturë të lartë dhe ndonjëherë këto subjekte pra dëmton veshkat. Pra, po, në rastet kur nuk mjekohet dhe kur përhapet dhe gjeneralizohet, prandaj këto janë probleme që në momentin më të parë që prindrit vëre elemente të tillë, mos i neglizhojnë, mos i marrin fëmijët të fusin. Janë fshika të vogla, të lokalizuara kryesisht në fytyrë dhe përqarkundës apo buzëve, në duar ndonjëherë, pastaj përhapen dhe në truk sepse kuptohet që infeksioni përhapet nëpërmjet fetë fëmijës duke u prekur gjithandej, të cilat çahen, zënë qelb, dalin pak gjak, zënë ato kore tipike përfaqësore. Po të shkonin plazh tani pa diskutim, do keni 4-5 fëmijë në det që i kanë këto infeksione të tilla. Janë infeksione banale që mjafton pak kujdesje, një çik higjienë, një çik prevencion nga familjarët, nga prindrit dhe kjo sëmundje mund të trajtohet shumë mirë. Si trajtohen, por ndoshta prindi ju thotë nuk bëhet kurimi i tillë, por që mund ta ndjekin na plazhit tash. Çfarë mund? Kryesisht trajtohet me solucione antiseptike. Pra, njëherë një kokë ka qenë, nuk e di nëse mund ta themi se jemi permanganati i famshëm që është plazhi. Tani ka solucione të tjera që përdoren në farmaci, janë edhe paracet mjeku që mund t'jepen për dezinfektimin atyre vatrave, ose shpeshherë dhe solucione shplarse në dush për larguar për dezinfektim. Por ajo që ka shumë rëndësi është prevencioni dhe parandalimi që pra pikërisht kjo smundje mos përhapet në fëmijët e tjerë, është detyra prindërve që këto fëmijë të mjekojnë, t'izolojnë për 2-3 ditë, derisa kjo patologji të trajtohet dhe pastaj të
me mos jetë, fëmia dalit, luajnë momentin që ka zënë kore, pasaj vendos një pomadë dhe që kalon. Ky është një nga infeksionet më të shpeshta. Tjetër është herpesi që vëmre, rria për shkak të ekspozimit në rrezet e forta të diellit dhe kjo verë ka shumë rrezet forta. Vëmre ato herpesin tipik, herpes simplex që shfaqet atë gropën e vogël të mbushur me fshika shtika të vogla të lokalizuara që ne në përgjithësi jemi mësuar ta shohim kryesisht ke buza, themi na doli herpes i buzës, por në fakt është edhe një herpes që lokalizohet në pjesë ndryshme të trupit dhe ky mund të transmetohet me anë të kontaktit dhe ky mund të infektohet dhe ky person mund të jetë burim infeksioni. Nuk është se ka ndonjë ankesë të madhe fillimisht ky herpesi kruhet pak, ka një ndjesi të vogël djegje bezdisje. Pasaj dalin këto vezikulat e vogla, skuqet lëkura dhe me kalimin e ditëve vjen dhe përmirësohet, por gjithsesi kërkon mjekimin e vet. Do një konsult dermatologu, herpesi nuk është një patologji që mund ta mjekosh me celular apo mund ta mjekosh duke thënë merr këtë. Do patjetër trajtimin e vet me antiviral ose antiviral nga goja ose antiviral lokal për të mjekuar. Kush është më shqetësues, ato që dalin në buzë apo në vogël? Është e njëjta, është e njëjta, është e njëjta, por unë përqendrova më shumë tek herpesi i trupit, po dhe herpesi. Nuk njihet shumë. Nuk njihet shumë. Ajo që ka karakteristikë herpes simplex është që këto particela, pra pjesat e vogla të herpesit, lokalizojnë në mbaresat nervore, pra rrinë aty të fjetura, dhe në momentin që për një X arsye të ndodhë rënje imunitetit, një ekspozim në diell, një viroz, një grip, një smundje tjetër në përgjithësi, atëherë aty të bie imuniteti dhe për një herë aktivizohet prap virusi dhe shfaqet prap në formën klinike. Dhe do një farë kohë derisa ky virus të eliminohet nga organizmi. Pra, herpesi është një smundje që është një smundje riakutizuese, recidivon shpejt, duhet në një farë mënyrë rrit rezistenca dhe mjekuar që në fazat e para në mënyrë që të mos përhapet. Një tjetër smundje që vëmre shpesh të kohë janë infeksionet mykotike. Pra, myku i famshëm, ai më i famshmi që duket dhe që i shqetëson shumë njerëzit në këtë moment sepse janë të zhveshur, ose nuk ka qenë përpara. Është ajo që ne quajmë pitiriazis versicolor, është një infeksion tipik i shpinës apo i pjesës së përparshme të gjoksit. Janë disa njolla kafe që dalin fillimisht njolla kafe të lokalizuara, këtu mund të kapin i çike dhe krah. Që kur shkon në diell, këto njolla kur i pamjekuar nuk pigmentohen, ngelen të bardha dhe duket kjo diferenca e kolorimit të lëkurës. Pra, një pjesë e lëkurës është si e bardhë komplet me njolla, një pjesë e lëkurës është i pigmentuar. Dhe kjo ana estetike i shqetëson njerëzit, thotë, ja kam vënë një emër tani që e dëgjojmë shpesh, kemi mungesë vitaminash, në fakt nuk është një mungesë vitamine, është një infeksion mykotik që quhet pitiriazis versicolor. Është pak kronik, ka të kronicitetin e vet, do mjekimin e vet me shampo përkatëse dhe kremin përkatës. Një tjetër smundje mykotike janë infeksionet mykotike të përhapura në trup, kryesisht në këmb, në pjesën e këmbëve. Ai infeksioni tipik që quhet tinja që çan lëkurën e gishtave në fund të këmbëve. Dhe ndodh kryesisht ke njerëzit që e mbajnë pa këmbën e lagësh dhe pa këmbën hermetike. Njëre në kohë quanin këmba ushtarit, smundja ushtarit, sepse për shkak të atyre kambaleve që përdoreshin për një kohë gjatë që mbanin ushtarët dhe lidhin në mënyrë hermetike gjithkohë me ato pecet të zakonshme lidhin këmbët. Macerosh të lëkura dhe mbi vendosesh të një infekcion mykotik. Tani quajnë këmba atletit, për shkak të përdorimit të gjatë të atleteve, këmba ripa ajër, djersit e gjithkohë, çorapja rrie djersitur, nuk merr ajër etj. Ajo hapësira aty dëmtohet, lëkura dëmtohet dhe mbi vendoset një infekcion mykotik. Ky infeksion mykotik është një sjeçar lëkurës, një çar e bardhë me cipa të bardha, që ndonjëherë mund të prekë dhe pjesën e poshtme të këmbës, dhe pasaj fillon dhe alergjizohet, ekzematizohet, ndonjëherë dhe infektohet, dhe ky është një burim shqetësues i përditshëm, sepse ti nuk ecën dot, këmba të mban vazhdimisht erë të keqe, këmba vazhdimisht shumë erë. E ndodh kryesisht te personat që kanë hiperhidroz, pra djersitje të shtuar. Si pasojë e djersitjes, edhe në dimër ndodh shumë, por edhe tashi në verë, ne i rekomandojmë njerëzve ishni atletet, ishni çorapët, mundohuni sa më shumë zbathur, domethënë me sandale ose me këpucë të tilla poroze që mund të hyrë ajri të komunikojë. Ose i themi që edhe në momentin se djersa dhe lagështia janë një faktor që përgjithsi i favorizon agentët mykotik që të fillojnë të zhvillohen. Sa herë që duhet lani këmbët, fshini mirë, hiqni djersën, hiqni ujin e tepërt, vendoseni rregullisht pudër,
në rast se keni një infeksion mykotik të diagnostikuar një herë, merë një pomadë antimykotike, mbani dhe koke krevati dhe dy bëhet vezë çdo natë për para se të prisin të vendosin këtë pomadën për një periudhë gjatë kohë, në mënyrë që të mjekoni këto infeksionet mykotike. Ky është infeksioni mykotik më i shpeshtë këy këmbëve dhe kryesisht është tek djemtë e rinj, për shkak të edhe përdorimit më shumë të atleteve. Tjetër ajo që vëmë re është infeksioni mykotik në palët e kofshëve, që tani me të vërtet për shkak të djersitjes, për shkak të ndonjëherë ke njerëzit mbi peshë, për shkak të fërkimit të këmbëve njëra me tjetrën, ndodhin dy harta tipike në pjesën rreth e përqark kofshëve, të skuqura, që kruajnë, që bezdisin, që sigurisht nuk të lënë të flesh natë ndonjëherë për shkak të kruajtjeve, që fillojnë dhe përhapen në pjesën e poshtme të këmbëve. Ky është një infeksion mykotik pasaj që kërkon trajtim ke dermatologu, kërkon një ekzaminim përparshëm mykotik dhe pasaj trajtimin me antimykotik dhe nga goja dhe nga lokal. Ajo që ne vëmë re dermatologu të shqipto infeksionit mykotikin në njërë mjekojnë direkte nga farmacisti. Dhe kjo më tepër ke infeksionit mykotikve të thojmëve që është një problemi që i gjatë. Nuk duhet bërë, në përgjithsi një infeksion mykotik Lega Artis kërkon një ekzaminim për myk në laborator, në mënyrë që të shohim është apo s'është një infeksion mykotik. Dhe mbasi bëhet infeksioni, përgjigja e infeksionit për mykotik, mëtej bëhet ajo që ne quajmë mykogram, si antibiograma, do të thotë kush nga këto antimykotikët, pra është më i favorshëm për të përdorur për llojin e mykut që ti ke. Sepse antimykotikët, ti e di shumë mirë, janë preparate që në disa individ, jo në përgjithësi, kanë efekte toksike për mëlçin. Dhe nuk mund t'jepen si karavele, dhe nuk mund t'jepen që, po, kam një infekcion mykotik, mere këtë preparat përdore një javë dhe pas e shojmë, ose përdore këtë skemë, sepse këshu e kam parë që e shkruan dermatologu. Janë preparate që kanë një protokoll të caktuar mjekimi, ne njerëzit që janë me preparate antimykotike nga goja, i ndjekim me provat e mëlqis nga mbrapra, pra një herë në muaj i bëjmë dhe provat e mëlqis, për të parë nëse kanë qënë të predispozuar për të dëmtuar nga kjo preparati, ose nëse preparati gjatë përdorimit të tyre të ti ka dhënë një efekt anësor në mëlqi. Kjo është një thirrje që mua, sajrë që më kanë rasti që të flasë për infeksionet mykotike, e ka bërë gjithmonë për farmacistët dhe për njerëzit, mos merë një mjekimet e njëri tjetrit, mos shkoni të merrni pomadën më të parë në farmaci se kjo bën mirë, këtë kam dëgjuar që më dha kushuriri, kushurira dhe po e përdor dhe unë. Shkoni tek mjeku, qoftë tek mjeku i familjes, se një infeksion mykotik është një gjë që njihet shumë kollaj. Bëni një ekzaminim për myk, merrni përgjigjen e dur dhe pastaj ndiqoni më tutje për këtë, sidomos për infeksionin e thojt, mykun e thojt, sepse mjeki i antimykotik shkon 3 deri në 6 muaj. Kupton se sa e gjatë dhe sa e madhe është. Si duket në pamje kur thoj është infektuar për me myk? Ka disa llojesh, por ai më klasiku thoi nuk është më i bardhë, thoi është si me ngjyrë të verdhë, ndonjëherë si me ngjyrë jeshile. Thoi është i trash, ka humbur atë shkëlqimin, ka humbur atë të dukshmërinë. Fillon edhe shkëputet pjesa e sipër me thoi, fillon dhe shkëputet nga baza e tij, pra thoi duket sikur është një kat më sipër. Dhe fillon dhe trashet dhe futet në pjesën rreth e përqark thoj, çana të pjesën e mishit, la themi që popullore për rreth, edhe shkakton edhe injtje të thojit ndonjëherë dhe infeksion rreth e përqark thojit. Ky është ajo pamja tipike e një thoji mykotik. Ndonjëherë mund të jenë edhe simptoma shumë të lehta, për shembull një çarje anësore thojit. Thoji bëhet si më fragile, pra si më shumë i kollajshëm për të prekur, për të shkëputur. Dhe duket vetëm një njolle vogël e verdhë ose një njolle vogël jeshile. Duket një problem dhe ndodh edhe më tepër tek vajzat, tek mbas trajtimit me, sikurse e kam edhe unë, me gel manikyr ose me gel. Se ka bërë ndoshta higjena e atyre që e aplikojnë? Po, infeksioni mykotik e para përhapet nëpërmjet tyre veglave, megjithatë unë kam parë që në përgjithësi estetistët janë shumë të kujdesur ai disinfektojnë. Por ndodh që ti ke një infeksion mykotik, sidomos pjesës këmbës, dhe tani periudhën e verës ti e mbulon me këtë gelin apo me manikyrin që i vendos ti dhe infeksioni mykotik përhapet, dhe nëse kishte prekur një pjesë të vogël të thojit, tani si pasojë mbi vendosjes edhe mos ajrimit të thojit, prek gjithë thojin dhe infeksioni mykotik përhapet. Infeksioni... Ka shpresa, doktoresh, në momentin që sa do më ka rënë rasti të shoh pra që gishti i madh për shembull, vajzat që lyhen e kujdesen, edhe të vjen keq kur ja shef gishtin në atë gjendje. Thojnë e gishtit, domethënë, ka shpresa të rikthehet në gjendjen fillestare? Në qoftë se bëhet mjekimi siç duhet, pra në qoftë se së pari nuk fillohet
mjekimin brapsht, në sensin që duhet bërë antibiograma, për të parë, duhet bërë egzaminimi për myk që duhet jetë pozitiv pa tjetër. Në basi dalë egzaminimi për myk pozitiv, duhet bërë mykograma, për të parë kush nga sepse ka disa preparate antimykotike, në varsi të shkaktarit që jepa të problem, dhe pasaj duhet bërë një prove i pari e transaminaz pra emulqia për të parë nëse ka pos ka një problem para prak dhe do ndjekur në vazhdimësi. Në përgjithësi, mjekimi myku të thojt është i gjatë. Shkon të pak të 6 muaj nga goja, kuptohet me periudha pushimi, jo 6 muaj regullisht, dhe pasaj vazhdohet me ato solucionet lokale që shërbejnë për lyren e thojt për një kohë shumë gjatë. Është një gjik i vështirë trajtimi, duhet jesh pa konsekuense, nuk duhet lodhesh, duhet kesh një qik durim, por çfarë shohim në njerëzit që e ndjekin këtë lloj protokolli, shohim që thoj kthehet në gjendjen e mbarshme. Një shqetësim tjetër, se edhe minutat përshkojmë drejt për fundit pjesës parë. Një shqetësim tjetër janë djegjet nga dielli që sapo pam tek inserti. Ka shumë rëndësi që kur të blejti krem mbrojtës duhet ketë shkruajtur të paktën UVA-n, UVB-n dhe me një faktor të caktuar, sidomos tek fëmijët e vegjël. Pa tjetër duhet vendosur kremi i diellit në varsi të faktorit mbrojtës që ka, që është SPF-ja që është shkruajtur. Nëse është 50 që duhet vendosur çdo 2 orë, nëse është 30 që do vendosur çdo 1 orë, sidomos për fëmijët e vegjël. Nëse i ka problem këto kremrat që janë pak si të trashë dhe të djersisin apo mbulojnë pjesën e lëkurës, sot ka formula specifike në farmaci, ka spray, ka qumësht që përthithet shumë kollaj nga lëkura. Në momentin që ndjodh një djegje, mos përdorin këto mjekimet që acarojnë lëkurën, që kanë qenë njëherë një kohë, jo domatja, jo kosi, etj. Etj. Mos acarojnë lëkurën. To doktoresh nuk vlen më si formula? Ato asnjëherë nuk kanë vlen, pak nuk kanë drejtën. Kanë qenë mita. Kanë qenë mite që njerëzit letësoheshin disi për shkak nga përdorimi kastravecit që është i freskët apo kosi që është i freskët, por nuk është se kanë ndonjë vlerë për lëkurën. Të kërkojnë ndihmën e mjekut në qendrën mundafër shëndetësore për të mjekuar, sidomos te fëmijët e vegjël, dhe duhet kemi parasysh që të mos digjet nga dielli, sepse sikurse kemi thënë të bashkë në emisionin tjetër, djegjet e diellit në fëmijëri janë një faktor i madh risku për zhvillimin e melanomës dhe kancerit të lëkurës gjatë rritjes së fëmijës. Ky është një mesazh mjaft i rëndësishëm që sa herë që ne do kemi rast të flasim, duhet ta themi. Pra, fëmijët nuk duhen lënë, si që lënë shumica, thënë... Jo, duhet të respektuar orari. Letë luajnë aty në e para orari. Orari i rizatimit fëmija e vogël mbas orës 10-11 nuk duhet jeti ekspozuar në diell dhe mbas orës, duhet dalin mbas orës 4-5, gjithë si në varsit të stinës. Por orarin e pikut nga ora 11 dhe në orën 4, një fëmi i vogël absolutisht duhet jetë totalisht në njëja. Fëmi i vogël, mosha, deri... Deri 10 vjeqë, fëmija edhe më tutje mbase, çdo gjë varet në përgjithësi dhe nga lloji i lëkurës fëmijës, edhe nga ajo sasia melaninës që ka çdo fëmijë, sepse sintetizon rrezet e diellit. Por djegët e diellit e para janë të rrezikshme për këtë që tham, që kjo ka shumë rëndësi më tutje për jetën. E dyta janë për këto djegë dhe për të njolla që shkaktojnë lëkurë, që nuk janë vetëm faktor diçka estetike, po një djegë e dielli mund të shkaktojë edhe shumë problematika. Pra lëkura duhet trajtuar mirë, duhet mbajtur mirë, duhet marrë mjekimin përkatës dhe në rast se ka një djegë, edhe një herë, jo ke farmacia, merr këtë dhe përdore tek një qendër shëndetësore, merr mjekimin e parë dhe pastaj ndiq që mututje ke mjekët e djegë plastikës apo dhe ke dermatologët në rast se do kesh një problem me djegën. Por kryesore është përdorimi i kremit diellit me vete nënat. Unë shoh që ka sensibilitet. Shoh që është futur në kulturën e shqiptarëve, sidomos ke nënat e reja. Biles din më shumë se në mjekët ndonjëherë. Jo vetëm për kremin, din kanë dhe këto të orirat që jo po mund t'japi zhvilloj kancer, jo po kremi ka këto konservantët brënda e tjere tjere. Tani, asë një nga ne nuk di t'japi përgjigje në 100% specifike për gjërat caktura, ajo që dim në tani, që është djeli në një orar caktuar, është i dëmshëm, jo vetëm për të fëmijë dhe për dhe të mdhejnë, runi, melanoma dhe kanci lukurës ka rritur piku dhe ka një sërë smundje tjera që aktivizohen nga rrezet e diellit. Ka ikur më ajo teoria që ri shtrihu në rër edhe rrezatohu. Jo. Me rrezet e diellit, aq sa ti të duhet për lëkurën tënde, aq sa ti sintetizosh vitaminën D, aq sa të ndihmoj për kockat apo për arsye të tjera për çfarë përdoret. Pjesën tjetër, ndish këllat e mjekut, rinçan. Doktoresh, ne për kancer kemi folur në emisione të tjera që kemi pasur bashkë, por gjithsesi, gjatë stinës verës, a ka ndonjë
gjë në lëkurë që duhet na shqetësojë, ndonjë shfaqje e re, ndonjë nishan ose ndonjë pikë që ngjyrë tjetër na e zakonshme. Ka ndonjë gjë pra që duhet na alarmojë? Ajo që thash unë që është kulmi i dermatologjisë tash në sinë e verës është që familjarët në momentin që një nga familjarët zhvishet dhe del në plazh, duket që ka një njoll këtu, një shenjë këtu, një element që sapo ka filluar një karcinom e lëkurës, një nishan që sapo ka ndryshuar. Domethënë kjo është moment, ky është momenti që okay, gjatë gjithë kohës që je përpara pasqyrës, por ky është momenti që ti je edhe përpara njerëzve të tjerë dhe duket qartë që ti mund të kesh një njoll apo diçka që nuk e ke patur përpara. Çdo lloj gjëje që nuk është normale për lëkurën dhe që është aty dhe nuk lëviz, nuk zvoglohet, vjen dhe rritet, gjakoset, zënjëkore, bjekore, etj, etj, qofse ka një element tjerë në lëkurë, është një element që duhet pak e dermatologu për t'i vënë se çfarë emri ka. Asnjëherë nuk duhet neglizhu, sigurisht që dhe ne dermatologët nuk jemi 100% perfekt dhe ne mund të kemi gabimet tona të vogla në diagnostikim, por them që 90% të rasteve një sy dermatologu i stërvitur ku shef diçka që nuk shkon në lëkurën, thotë bëj dermatoskopi, shife se çfarë është, mos dil në diell, mbro nga dielli, evito totalisht periudhën e rrezatimit diellor, diagnostiko, kuro, hiqe, bëj një biopsi nga mbrapa, tash ose se me çfarë elementi përballesh. Në minutat e fundit do të bëhet disa pyetje të thjeshta për të tipit po djersa kur je në plazh, kontakti me rërën ose me ujin. Krijon probleme ose ndoshta ka alergji të ndryshme që shfaqen? Një nga gjërat që unë harrova të përmend është që ose në fillim të sezonit ose në fund të sezonit ka një numër të madh njerëzish që shfaqen ca si elemente pustulos, pra puçra të vogla të mbushura me qelë, kryesisht nga rrezatimi, edhe nga djersitja e shtuar që i kanë në gjokë, si kanë në fytyrë, ndonjëherë dhe në shpinë, janë problematike, ndonjëherë edhe ndërpresin pushimet për shkak të këtyre elementeve dermatiteve pustuloze të verës. Këto kanë nevojë për trajtim më tutje. Nëse shfaqen 2-3 gjëra të tilla, mjafton një pomadë me antibiotik për t'i trajtuar dhe evito komplet rrezatimin. Mbroj gjatë gjithkohës, vish një bluzë. Por në rast se shikon që me këto rregullat e thjeshta, mënyrat e thjeshta të trajtimit nuk përmirësohesh, do mikim ke dermatologu, pasaj do antibiotik, do solucione lokale me antibiotik dhe gjithë gjërat e tjera. Është një patologji që duket o në fillim të ekspozimit ose në fund të ekspozimit. Pra sa po kanë ardhur nga plazhi, fillojnë të mbushen në këtë pjesë këtu me ca elemente, janë shumë të bezdisur sepse janë shumë pruriginos, pra kruhen shumë dhe në farë mënyrë të invalidizojnë, sidomos kur janë vendosur në fytyrë. Një tjetër patologji që acarohet shumë në sinën e verës, po i drejtojmë këtij kontingjenti se ato i dinë se çfarë është, është një sëmundje që quhet akne rozacea. Nuk është akne, janë disa po kështu elemente pustulos në faqe, në molza. Po pustulos qelë. Qelë, në lëkurë skuqur, rrema gjaku dhe elemente pustulos në molza, në ball edhe në mjekër. Njihet kjo sëmundje nga ne, quhet akne rozacea, tani e ka pikun e acarimit vet. Dhe këto njerëz në këtë periudhë duhet absolutisht të evitojnë kontaktin me diellin, kontaktin me djersën, të jenë shumë të rregullt në mjekim, sepse mund të ndodhi që në këtë moment të kenë një përkeqësim shumë të madh të patologjisë së tyre. Po kontaktin do eliminojmë fare, nuk do shkojmë në plazh apo do bëjmë një trajtim me krem me kështu para? Tani, plazh pa plazh, edhe ky diell i përditshëm që ne po hasim plazhësht. A, po, se ne harrojmë, ne mendojmë gjithmonë që ekspozohemi në diell në plazh, por edhe gjatë ditës. Në diell je një çik dhe më mbrojtur, në plazh edhe një çik dhe më mbrojtur, se rin çadër shkolash e kthesh çadër, ndërsa tani gjatë rrugëve ti je gjatë gjithë kohës në rrugëve. Dhe aq më tepër, edhe shpeshherë më pyesin që po ta përdor dhe kremin mbrojtës në, po sigurisht që rroba nuk të mbron. Nuk mbron. Mund të mbroj 5% 10%. Pra atë nishanin që ti ke këtu apo atë elementin një bazilome, pra një kancer lëkure që ke ti në fytyrë. Edhe në këto momente ti prapë acaron. Edhe nishanin që se ti nuk e mbron prapë acaron. Gjithsesi duhet ta përdorësh kremin mbrojtës. Unë e kuptoj që është e pamundur për gjithë që ne dalim gjithë lëvi me kremin dhe pastaj dalim. Por njerëzit që kanë probleme të tilla dhe që janë predispozuar dhe që e dinë që acarohen nga dielli, duhet ta kenë parasysh që ky është momenti që duhet mbrojtur. Dhe në minutën e fundit, më mbetë vetëm një pyetje për të bërë, pjesa e zonave intime, në pishinat, ose urat e ndotura, ndonjëherë në det,
keni hasur probleme, do më thënë, si do mëse të këfëmijat që vinë ndoshta me një problem në të zona? Ja, tashi nuk është se ndonjë rizikshmëri e madhe në zonat intime, më shumë mund të egzematizohen ato pjesë, sepse janë pjesë plikash, pra palët, duke qënë se janë në kontakt me... A ty kusat e ju, pra, roza kofshës... Edhe sqetullat, edhe pjesë e roza kofshëve, nuk është se ka ndonjë patologi specifike që mund të shfaqet në zonat intime. Ajo pjesë është më një çik më delikate, lëkura është vetësh më delikate, e para dhe dyta për shkak të fërkimit dhe qëndrimit që fërkohen njëra me tjetrën. Po nuk ka ndonjë patologji tipike e verës që shfaqet tani në atë tek të fëmijët e vegjël dermatiti panolinit, që nuk të ka mund të shfaqet një çik më shumë për shkak të kontaktit të lëkurës me panolinin. Por kjo ndodh si në dimër dhe në verë nuk është tipike kësaj. Atë çfarë këshilloni nëna të bëjmë? Ne kërkojmë heqjen e panolinit për një farë kohe, përdorimin atyre napave apo garzave të zakonshme. Mikimi ke dermatologu në varësi situatës, nëse është e lëngët është ndryshe, nëse është pomadë ndryshe. Dhe këto këshilla që mund të japi dermatologu në momentin që është, do me thënë të ndjekin këto këshillat, mos fillojnë vendosë krem me zinke, krem këshua. Jo, të ndjekin dermatologu... Pa, ato për zjerjet. Shpikin atë që ja thotë ndoshta vjera, gjysh... Jo, gjëja parë është heqja kontaktit me panolinin, sepse aciteti e urinës në kontakt me panolinin dhe pasen kontakt me lëkurën shkakton këtë skuqen. Duhet eliminuar panolini për disa ditë, përmisuar vatra dhe pasaj mund të përdoret panolini gjithmonë me një napë, pra panolini dhe napa dhe pasaj në kontakt me lëkurën. Doktoresh, ne më gjithë të reshikuese ju falenderoj dhe ju mi pes në besoj në sezonin e rritë e emisionit, ku do fitohet në temperaturat të ullën dhe do jenë problemet tjera për lëkurën. Pa tjetër, okej, falenderi. Falenderi, doktoresh. Dashu të reshikues, do bëjmë një shkëputje të shkurtër publicitare, në ndiqni vetëm pas pak.